E Marta duhet të ishte dita e rifillimit të mësimit edhe në Tiranë, pas ndërprerjes një ditore të SHN-s dhënë nga Ministria e Arsimit për shkak të efekteve emocionale të tërmetit. Por reshjet e dendura të shiut gjatë natës e pamundësuan nisjen e mësimit për të paktën 3 shkolla në qargun e Tiranës. Reshjet e rëna gjatë 24 orëve të fundit kanë shkaktuar probleme në disa prej shkollave të kryeqytetit. Një nga këto është edhe shkolla 9 vjeçare Sabahudin Gabrani, e cila obori i saj ka qenë i përmbytur pothuajse i gjithë dhe mësimi është anulluar. Niveli ujit në pjesën e pasme të shkollës është rreth 1 metër, ndërsa në oborin e përparm rreth 50 cm. Niveli ujit mbrapa shkollës kaloi edhe 1 metër, ndërsa përpara arriti deri në 50 cm dhe nuk arriti të futej fare as në verandën e shkollës. Atëherë, autobotët kanë punuar në mënyrë intensive nga ora 2 e mëngjesit dhe deri në orën 6. Por sërish uji ishte rreth 40 cm deri në 50 cm. Një nxënësi të kësaj shkolle janë njoftuar herët për pezullimin e mësimit, i cili pritet të rifillojë të mërkurën. Kemi vendosur të pezullonin procesin mësimor për ditën e sotme, por nuk mund të fusnim fëmijët e vegjël, të cilët nuk janë pak, po janë 1036 fëmijë të grup moshave 5 deri në 11 vjeç. Më e vështirë paraqitet situata në një tjetër shkollë në Ysberisht. Për shkak të rreshjeve të dendura të shiut, mësimi është pezulluar edhe në shkollën 9 vjeçare të Ysberishtit. Megjithatë, deri në këtë moment që flasim, situata duket që po normalizohet dhe ditën e mërkurë pritet të nisë procesi mësimor normalisht. Në këtë shkollë, për shkak të pranisë së ujit, janë dëmtuar mjetet shkollore. Sipas ministrisë, mësimi fillon të mërkurën edhe në dy shkollat e tjera të kryeqytetit, në Lalm dhe në Tufin.